moment që e lexon diçka, mendoj se 30% do të. Kush reagon me më shumë? Për shembull, e zëm se në një situatë në autobus ndodh një ngacmim. Kush janë ata të cilët asistojnë më shumë, ndihmojnë? Janë burrat apo gratë? Nga eksperienca, sepse më bëri përshtypje që vajza tha edhe zonja tha kur e kanë parë tha nuk është se kanë reaguar. Në radhë me raste të ndryshme, por natyrisht që gratë janë më reaguese, gratë me një farë moshë le të themi, sepse edhe ngacmimi që tha bën nga një nga burra që janë me moshë madhore le të themi. E kuptoj. Reagimi shumicën e rasteve është nga zonjat, edhe me shumë drejtë sepse ngacmimin është vepër penale dhe duhet reagojmë gjithë. Jo, patjetër, po e kam fjalën që sido që tjetë, kur dikush e sheh, ka një lloj reagimi, nëse do të njoftohet personeli, faturina apo shoferi, reagimi do të jetë shumë i madh. Edhe do të bllokohen dyert autobuset, secili që bën këtë vepër do të mendohet mirë, sepse pra, e ja, dhe këtu kjo është shumë e rëndësishme. Çfarë ndodh? E zëm se për t'ia shpjeguar kujdo. Çfarë ndodh nëse më ngacmon dikush seksualisht në autobus? Un duhet njoftoj direkt faturinën. Okay. Faturina. Pra të denoncoj, ta thot që ngacmova. Okay. Ta thot me zot lart, jo me ndrojtje. Se un ngacmova, un po shkoj në punën time, në hallet e mia, vjen dikush dhe më prish ditën. Të reagoj me zot lart, njoftohet faturina, njoftohet shoferi, ne si kompani, secila nga kompanitë ka kontrollorët e vet. Okay. Mbyllet autobuzi, mbyllet autobuzi që mos të dalë nga smuesi. Asin nga oftarët. Vinë kontrolorët? Vinë kontrolorët, se nga eksperiencë është 1-3 minuta larkë, përshka këmë me të kontrolorëve për të më bërë vajtë në linjës. E sotërët e ndryshme. Ashtë edhe grupi gatë shumë që nga 5-10 minuta maksimalisht është gjatë gjithë kohës në rrugë dhe larkësia. Dhe shoqërohet personi në policia? Personi kapet dhe mbahet aty, njoftojnë organet kompetente. Nga ju, sërish që ka bërë nga ju? Nga kompania. Jo nga vajza apo gruaja e cila mund tjetë denoncuesja? Dhe me thënë, në moment që vajza apo gruaja apo dikush tjetër denoncën me zot lartë dhe thot faturinës, natyrisht që pjesa informimit e përgjësisë e dhe vazhdo të jetë.